أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد جزاك الله خيرا Falëndërimët i takojnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në falëndërojmë dhe vetëm për i ti falëndim. Kërkojmë salavatë dhe salamat bi pejgamberin më të zgjedhur Muhammed Mustafan alaihi salatu wassalam. Bi shokët e ti besnik, bi familjen e ti të ndërshme dhe çdo besimtar i cili e ndjek rrugën e ti më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë të ndajmë disa minuta në i e shkrimit e disa prej muslimanëve të parë të cilat kanë jetu me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përmendëm në ligjëratat e kaluara se gjeneratat më të mira janë gjeneratat e sahabëve të pejgamberit alaihi salatu wasalam, pasaj atyre të cilat kanë ardhur pas tyre. Me neve në ligjëratën e kaluar ishte Amir ibn Sharahil, i cili ishte i njohur me Imamu Shaabi. Ndërsa sot me lejnë Allahu të barek e vëtjala, do të flasim për një imam tjetër i cili gjithashtu i ka takue shumë shok për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, ka linë në kohën e Omar ibn Khattabit. Ndërsa djetartë kanë diskutue se a ka morë hadith prej Omar Khattabit apo jo, ndërsa janë pajtue me pajtimin e të gjithë historianve se kë njeri e ka pa Omar Khattabin, mirë për kanë diskutue se në moshën e hershme të ti a ka morë hadith apo jo, do më dhe ka pa shumë prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është hoxha i njohur, muhaddith i njohur, imam i njohur, Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib, ky imam të nderuar vëllezër është shumë i madh tek ulemat, sa që disa prej ulemave, historianëve, madje tabi tabiinëve, tabiinëve kanë thënë imami më i madh i tabiinëve është Sa'id ibn al-Musayyib. Pra sa për ta klasifikue në cilin rang në gjitët, Sa'id ibn al-Musayyib, kanë thënë djetartë, është sejjidu të tabi'in. Dhe mësën, i ndajmë sahabët më të mirë, i ndajmë tabi'in më të mirë, dhe i ndajmë tabi tabi'in, janë disa prej personalitetet janë më të mira. Kanë thënë djetartë, Sa'id ibn al-Musayyib, logaritët nga klasa më e lartë e tabi'in. Nuk ka dhe më thënë në rang me Sa'idin nga tabi'in. Thot imam Dhahabiu, rahimahullah, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazm. Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazm al-Imam al-Alam, imami i cili ka qenë simbol, shtyl, kodër e dijes. Nofka e ti Ebu Muhammed, Ebu Muhammed al-Qurashi, nga familja Qurashia. Al-Makhzumi, Makhzumi dhe vëdhën është një fis i Arabve, nga i cili fis vinë disa prej sahave, prej tërë Khalid ibn Walid. Dhe më thonë takohet në kabile me Khalid ibn Walidin. Alimu ahli al-Medina, alim i Medinas, sejidu tabi'in, zotnia i këtë tabi'inve në kohën e ti, ka lindur dy vite pas e ka morë khilafetin Omar ibn Khattabi radiallahu an. Edhe kjo është fisi dhe emri i Sa'id ibn al-Musayyib. Të ndërruar dhe Sa'id ibn al-Musayyib babgjishin e ka pas sahabe, babgjishin e ti e ka pas sahabe, dhe më nështë Hazni. Hazni dhe kjo Hazni ka një histori të cilin shpesh e ka kujtue Sa'id ibn al-Musayyib, histori në babgjishit vetë sahabës radiallahu an. E ka transmitu imam Bukhariu hadithin nga Sa'id ibn al-Musayyib. Gjithashtu nëse e lexoni Sa'id Bukhari, Sa'id Muslim, Ebu Davud, Tirmidhi, pak para se me mrit e Ebu Hurejra, pak para se me mrit e Ibn Omeri, pak para se me mrit të disa prej sahabëve që e ka dhënë hadithin, është domthonë shumicën e rasteve gjeni nga Sa'id al-Musayyib. Domthonë nëse e vendosni vëmendjen aty e gjeni se para Ebu Hurejrës, para këtij, madje kjo e ka martuar çikën e Ebu Hurejrës. Mundem e para mendu sa ka pas ilm. Domthonë ka qenë Ebu Hurejra babgjyshi i tij nga ana e gruajës, se ka pas vajzën e Ebu Hurejrës radiallahu anhu. Transmeton Imam Bukhariu nga Sa'id al-Musayyib se Hazni, ky ka qenë shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka shku te pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe i ka thon pejgamberi alaihi salatu wasalam se ki emrin, ka thon Hazn. Hazn i thon arab, domthonë ne e përkthehemi
i mërzitshëm apo paksa i ngurt, i vrasht dhe kështu me radhë. Mirë po, baza e kësaj është nga toka. Kur është toka e vrasht që spranon me punu me ta, i thënë erdhun hazine, i thënë tokë, do mënë që është e ngurt. Dhe kur është tokë pjellore, kur është tokë që mund është me manovru me ta, i thënë sehel. Pastaj arabt i kanë nuë edhe emrat në bazë kësajra. Ka dhënë pejgamberi samseki emrin ka dhënë hazin. Dhe ju e dini se pejgamberi a.s. nuk ka dëshirue emrat, nuk i ka dëshirue emrat e ranë. Ka arë një gruje të pejgamberi s.a.s. i ka dhënë qik e emrin ka dhënë asje. Asje dhe më dhënë gjinaqare. Mirë po arab, pse ja vënojnë kësi emra, kemi përmenjë. Vënojnë emrat e ranë që i mu bo fëmija i vetë dhe mu një panu nështruar, mu bo i forë. Që me ka vënu emrin Himar, Gomar. A nuk i ka përshëllim me në nëqmu. Pa i do që djali vetë, bëhat i fort, mës këtë sabër e kështë mëra. Andaj, ka arë një gruji, ka thonë qikë i emrin, ka thonë asje, e ka ndru për nga mberi, sallallahu aleyhi ve sellem. I ka thonë qikë i emrin, ka thonë hazën, ka thonë për nga mësëm, bel ente sehlun. Ka thonë jo, për sot je sehl. Ka thonë ja Resulullah, ismun semmani bihi eve vajje ve uriftu bihi bin nas. Ka thonë ja Resulullah, këtë emr hazën, ma ka lanë baba. Me këta mjohin njerëzit, lema këtë emër, dhe më mos më ndro emri. A të repinë, nësëm ka thonë, si do të qysh dushti? Thotë sa iri, fe ma zilna të araful huzune të fina ehlel bejt. Vajzdon ne, si nipa, sa iri në Musejib, me uvërejt kjo huzune, kjo vrashësi në karakter të na. Se se ka ndruhe, emrin babgjish i ti, dhe më thonë, në kone e pingamberit, sallallahu, a.s. Ma dhe kjo është vëzër historija që thamë Sejdi Musejibi shpeshe ka kujtue se si babgjyshi i ti që li akon sahabe nësa për janësam nuk ka insistu nëse nuk akon shëriat kemi andru ati kër akon puna për janësam e ka preferue andaj edhe dhe të përmemi nga dëbit se edhe kur nasihatin e për janësam nuk e merë kur nuk obligativ ka pasoja po kur është obligativ no, parëmë në veç e ka këshilu ndroj e imi se ka andru ka pas pasoja nipat e tëre mës flasin për atë kur pejgamberi s.a.s. urdhëron me urdhër të detyrueshëm. Sa i përket dhe Said ibn Musayyib, ka histori të madhe, nuk do të kemi mundësi mund dal me kredit historinë e tina, tham, është zotnia i tabinëve, është njëri më i madh që e gjente në hadith, gjithmonë kur transmeton hadithën e gjente Said ibn al-Musayyib. Është njoft me hoxhallok dhe me ibadet. Dhe është njoft me zuhd, me moslakmim në jetën e kësaj bote. Ka thonë prej fjalëve të tina, nuk më ka humbë namazi me gjemat 40 vite pandal. 40 vite pandal nuk më ka humbë namazi me gjemat, ndërsa thot 30 vite të plota nuk më ka gjetë muezini jashtë xhamia. 40 vite namazi me gjemat së më ka humbë. A 30 vite të plota e di që muezini s'ka mujtë me më gjetë muhe kure ka thira e zonë më konë jashtë. Mënule e zonë e kam prit prej mrenda. Ka thonë dhe shumë vite s'kum pa namaz. Do më thonë nuk kum pa njëri prej mrapa. Ka thonë djetar që ka dash me thonë me këta safin e pa. Dhe mënë shumë vite nuk kum pa namaz njëri prej mrapa. Ka fa i thonë mrapa e njëri. Ka thonë djetar e ka për qëllim se gjithmonë e kam falë në safin e pa. O shpyt Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu, shoki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë për Saidin Musayyibin çka thuhet? Ka thënë huwa wallahi ahadul muftin, ka thënë wallahi ai llogaritet nga muftit. A mund me paramendu një njeri që e takon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe çish ka mundsi Abdullah ibn Omeri me një fen dhe kimia pranuar dhe me miratuar Saidi Musayyib mi dhan kjo mufti. Nëse ju e dini se sahabët shumë fështiri ka dhan dikujt ti e mufti, ti fol në emër të Allahut te bareke ve teala. Ka dhan Saidi Musayyib ka mba 40 haxhe. Nëse ka qenë në Medinë, ka bë haxhe shumëta. Thot Imam Dhahabiu në mezhlisin e tij kur mante ders, shpesh thonte Allahumma sallim, domthon duke mbajtur ders ka thanë Allah na shpëto. Në shpëtot, në mëllon ka qenë kjo tradita e ti. Kërkimi dijes është, në mëllon, për i gjërave shumë interesante të Saidi Musayyibit, se Saidi Musayyibit jo kanë, në mëllon,
shumë i fuqishëm dhe i ngulit në kërkimin e dijes. Ka thanë, me ditë të tëra dhe net të tëra udhtoja në kërkimin e një hadithi. Sikur Gjabir ibn Abdillah, i cili ka udhtu gjatë në pinë Medinë në Sham, prej në vendet larkta, kanë shku tek njerëzit duke e kërkue një hadith për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem. Andaj, kjo ka qenë dhe mëllon kërkimi dhe zeli ti i dijes. Thot, Qudame ibn Musa, Sa'id ibn Musayyib, jep të fetfa, sahabot ishin pranishëm. Dhe kjo ka qenë vere madhe dhe zë. Sa'id ibn Musayyib, jep të fetfa, sahabot aty. Ata duke hesht, heshtja, sahabot dhe zë nuk heshtin për atë keqës. Sahabot nuk heshtin për atë keqës, ata minja e reagojnë. Heshtja atyre argumenton se ata janë razi që Sa'id ibn Musayyib me dhan fetfa. Gjithashtu nga Mejmun ibn Mihran, ki ka qenë gjithashtu prej djetarëve të mdhej të muslimanëve, ndoshta do ta ndajmë edhe një ligjërat për këtë djetarë të madhë. Thotë, kur kum shku në Medine, kum thonë në qomni të alimi më i madhë. Disa prej djetarëve dhe zërë, kur thonë kështu, i kum thonë njerëzve qomni të alimi më i madhë, apo ka zëmni cëllë shogja më i madhë. Nuk do më thonë këse kise njerë, po do në medit njerëzve ta kanë arrit me edit. Dhe shpesh arna, për shembull, mundë me thonë dikush, e kjo asedea, e kjo edhe, po do në mi këshin njerëzit, a pe din këta kusha hoxha më i madhë, thë dhe u pajtu në krejt banor të Medinës, si du ush hoxhën më të madhë, shkollipe Sa'id ibni el Musayyib. Ata kjo ka qenë dëmonë, dhe sa i përket e ilmit dhe kërkimit të dijes nga ana e Sa'id ibni Musayyib. Sa'id ibni Musayyib dhe zër, u ka njeri i cili, domthon ka jetu në kohën e Omer Khattabit, Uthman ibn Affanit, Ali ibn Abi Talib dhe pastaj Muavije, edhe Abdul Malik ibn Marwanit, kur ka mri kohët e Abdul Malik ibn Marwan, këta domthon familja e Muavijes, edhe sa dënjivën me khilafetin Umawije, ki ka pas probleme me ta. Nga sa ato kanë pas disa padrejtësi, kanë pas disa anime nga pushtetin, nga domthon udhëheqja me njerëz e kështu me radhë, dhe Sa'id ibn Musayyib ka pas çndrime trapta kundër këtyre njerëzve. Kam përmendim edhe Ebiu, ngjarje të ndryshme nga domthon problemet dhe raportet e prishura me Abdul Malik ibn Marwan. Thot Imran ibn Abdullah, thot bani Hajj Abdul Malik ibn Marwan, ka shkuar me bo Hajj. Thot dhe kur mren në Medinë deshte me e takue Sa'id ibn Musayyib. Thot shkum me flet, arab të dini, dhe ka arë nga pengamberi jonë sallallahu aleyhi sallam, lëvdhrimi i gjumit të pas ditës, se që dhëtë kajlule, e ka lëvdhru pengamberi sallallahu aleyhi vësallam, para apo pas drejkës është një gjumit cili, dhe mon e forcon njeri ju dhe ja këthen energjit e hargjuara prej mëngjesit. Thot, provu me flet, për khalife nuk mujti me flet, dhe u zgju. Dhe më tha, në moni ka thonë këti kujdestarit vetë, këtë në udhejtësave të vetë, se ti ka pasë në moni me vetë, minisat e tëre, ka thonë shkon gjami dhe lepe ndo një hoqë dishëm, dhe vendit në bojë mua vetë. Abdul Malik ibn Marwan, khalife, që ka dash ka bo? Thirma filanin, ne jeme mu, thirma alanin, ne jeme mu, që ka dash ka bo? I ka thonë ati hajjibit, ati cili është morë me ta, ka thonë shko për më një hoqë, dhe bajë mua vetë me ta. Thotë shkova në gjami, dhe nuk pash pos një halka. Halka dhe më thonë me zhlis i dijes. Dhe i ka po me isharet. Sa'id ibn Musayyib konë duka dhu ders, ki i ka po me isharet. Qish bojnë dhe më thonë, shpesh njerëzit e pa edukum, pa tërbije. Sa'id ibn Musayyib nuk i ka këthije, nuk i ka dhonë gjevam, nuk o provokue prej ati gjesë nga Sa'id. E ka këshirë, më thonë, atërë u ka afru dhe e ka prejkë. E ka prej. Ka thonë, a jetë e pa që jam du të bërë me shenjë? Ka thonë, nuk flasim na me shenja. Ka thonë, qëfar nevoje kje? Ka thonë, emirul mu'minin, khalife i muslimanve, po të kërkon të dhejni vetë, mi bo mua betë. Ka thonë, thuj, emiril mu'minin, thuj së në s'kam nevoje me bo mua betë me ta, unë s'du me bo mua betë me ta. U ka këthije, dhe i ka thonë emirit shko pranon. Ka thonë shko të i prap, po thotë emiri ka kërku Abdul Malik
Ibni Mervani. Dhe ka shku, pasaj ka shtrëngu kërkesën. Ka thonë, emiri, khalifja po thirë, hajde me ba muhabet të aj. Atëre, aj prap ka refuzu, ka thonë jo, si doje khalifja në dvene këtu, ilme mire në gjami, ekse më ratë, si kur fjallë të Amir ibn Sharahili. Atëre i ka thonë ki, nga se këto vëzërë përmendëm, dhe ta përmendë dhe nga dobit, këta ushtarë, se di ka pas, apo shurat ka pas edhe policinë, shteti islam, në atë ko, për të zëtë ka paralemru për nga mberi a.s. se do të ketë një lojt tiranije të këta. Në kanë hec me shpata, kanë hec me pendrek, i kanë rej njërëse. Por një bërdi, nëse s'kanë do gjuhe. Normal, disa me drejcije, shpesher me padrejci, për në mendo, Abdulmeli Mërvani ka pas haqgjajin komandant general. Komandant general. Që i ka thanë, kër është këti për diti? Dërsa Abdulmeli Mërvani ka thanë, shko thuj jam me të but, se i ka njofi ulemat. Në thuj me të but, ma bish, e nuk o punat mës ma bish. Kër ka shkue, ka thanë, ki ushtari ka thanë, vallaj, mës mu kanë që i khalif jam ka thanë, kështu, që ti spongon, ja kësha që kryen, trupin dhe kësha lënë këto. Pi tiranist madhe, atëheri ka thanë, si doj e khalif jam e bodën i khajrë me mu, let vene këto. Si doj e diska tjetër, ka thanë, unë nuk e lëvizi venin. Unë, qka doj me bodën, unë, dëni dama, dëni, dëshkim, unë nuk e lëvizi venin, ka ardhe i ka kalzue, ka thanë Abdulmelik ibn Mervani, Rahim Allahu Eba Muhammed, Eba Illa Salabeten. Ka thonë, Allah e më shirof të bo Muhammedin, Saidin Musejimin. Ka thonë, pas ka refuzu, pos më boj fort. Ka refuzu, dhe këto i ka njohë, dhe zë. Këto i ka njohë këta djetar. Thot, imam Dhehebiu duke e komentu këtë njarje. Thot, kene inde Saidin Musejim, emrun adhimun, min beni umeje, vësu isi ratihim, wa kene laje këbelu ata e hon. Thot, imam Dhehebiu, pse ka ndodhë kjo? Thot, se Saidin Musejimi, shumë më kanim lëfost me Abdulmelik ibn Mervani dhe me khilafetin e Umevive, për shkak veprave që i kanë bërë. Shumë më kanim im lëfost përveç me Abdulaziz, përveç me Omer ibn Abdulaziz. Ata e ka dash, nga se ka qenë vrej khulefave të drejta. Ata e kanë thënë djetarët se Umevit i kanë ndryqu, pra atë anën e padrejtu a ka balancu Omar ibn Abdulaziz, si e njohin njerëzit si khalifja i 5 i drejt. Dhe ai nuk oni 5 i merat, po e kanë radhit me 4 të kaluar për shkak se mes këtyre ka pas njerëz të tillë. Domthon, para mendo si ka mundësi për shembull te Omar Khattabi smund me ekzistu në ndihmë si Omer mi thon dikujt, unë ta e ke krijën ti ose ke menguar se s'ka. Ose te ata më vonë që kanë ekzistu, kanë ekzistu kësi gjëra. Thot Imam Dhehebiu dhe nuk e ka pranuar pagën. Nëse nga shtëpia dhe malli i shtetit kanë marrë krejt musliman pagë, e cila është e njohur, krejt që ka arrit për pasurijës ju ndahat krejtve musliman dhe nëvarsisht prej hakit që ka u takon, Saidi Musejibi kur s'ka pranuar? Kur s'ka pranuar? Me marrë pagë. Pastaj, do më thonë, kanë dohë shprovë me Abdulmelik ibn Mervanin, ka dasht me jamartu qikën. Saidi Musejibi ka pas vetëm një vajzë, e ka pas emrin Fatime. Ka qenë nga gratë më të bukurat të Medinës. Nga gratë më të bukurat të Medinës, atë shumë është folë për bukurinë e saj, dhe përmjet grave, sa që pinë Medinë i ka shku e zanin Damask. Dhe kër i ka shku zanin Damask, Abdulmelik ibn Mervanin, khalifja saj kohë, ka dash me Alip Qika Saidin Musejibit për djallin e ti Velidin, cilë jo bërë pasaj khalife. Dhe ka që dorën, s'ka pranua, ka arë njeri. Dhe ajë cili ka arë, i ka thonë, e bëshir bi khajri dynja e të të kefjetik. Kër i ka arë ki dërmjeci mësiti, i ka thonë Saidin Musejibit, ka thonë e gëzofsh se të ka arë khajri dynja e të ndurtetua. Ka thonë khajran, khajri shalla, qa puna? Ka thonë, Abdulmelik ibn Mervan, khalifetul muslimin, khalifja i muslimane, pe kërkon dorën e qikëstane për djallin e tina. Ka thonë, qika jemi nuk për atë djallin. Ka refuzuar. Ka thonë, këshirë është ka jetu folë, këthjellu. Ka thonë, jam shumë i vetëdijshëm, këthjellu. Në Damas, thuj khalifës, unë nuk e kam qikën teme për palate.
Unë nuk e kam qikën teme për palat, kësa të ka pas, dhe pasuri, vetëm Allahu të bare kjo e tëra, e din sa pasuri, ka pas, pasaj Abdul Melik në Mërvanu ka nërëzu shumë, ka thonë këtë gjitha herë refuzon muhe, edhe kër e thiri me folë, refuzon, edhe kër e thiri me nejtë, zvjen, ta shë edhe qikën e refuzon për djallin tem, për djallin tem dhe me djalli jem, kushe djalli jem, që që kanë disa njerës, atëherë e ban një hile, Abdul Melik në Mërvanu, i thotë disa prej delegatëve të tij, shkoni te Saidi Musajibi dhe kërkoni besatim me dhon besën, besatare Adid Vezir Khalifja merr besë për njerëzve dhe pranohet beja dhe ecin xhora. Kur akon Khalifja ka pleqëri apo ka, domthonë akon duke e di se është kafuni i jetës apo i smut, e ka caktuar Veliul Ahd. Veliul Ahd do është domthonë që ky ka më trashëgu. Qase ka, kemi sa më ka treguar se Khilafeti do trashëgohë, pro që nuk është suneti për nga mberi sallallahu aleyhi vësallë. Atare ka thonë shkot dhuj Saidi Musajibit edhe në Medine paralemroje me morë besatim për Veliul Ahd Velidin delin e ti. Ka dash me bohile se ka ditë se Abdulmelik Mirani ka ditë se Saidi nuk jep si deklarata. Atare i ka thonë jep besatim dhe ka thonë filloja pi Saidit. Ka shkut dhe Saidi ka thonë jep e bejan për Walid ibn Abdul Malik. Ka thonë, a ka dek khalifja? Ka thonë, jo. Ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i jepet besat dy khalifeve. Unë edhe këti dhe këti qëmi adhon besën. Ka thonë, jep e bejan. Ka thonë, qishtë, a këti janë këti, a babës e djalit. Ka thonë, kur dhej se baba e këshirëmi, do më thonë, a i takon djalit. Atëherë kanë insistu me mur beja, nëse shëria të kishtë ndalume, dhe i risa kanë arrit dhe kanë godit 100 shkopi si ndëshkim, do më thonë, për refuzim të kërkesës nga khalifja i asaj kohë. Dhe ka vazhdu koha, prap ka kërkue dorën e qikës, prap ka refuzu, ka kërku shpeshat, ka refuzu dhe ka pasë nuk e jep, nuk e jep qikën. Ndërsa, ma interesantja se është interesu kujtja ka donë qikën. E ka pasë një nëzansë, Said Musajibi ka pasë një këthirë, dhe ki ka transmitu hadithën nga pejgamberi sa selim nga se ka pas babgjish Saidi Musajibi. Një ditë për ditëve Saidi Musajibi shkon dërës, ka pas në zanës të afër, quët ki hoxha në më në vandri tina Ibnu Ebi Wada, Ibnu Ebi Wada, dhe ka qenë nga në zanës të afër, të cëtë e kam përcjel Saidi Musajibi dhe më thonë në sy, qka flet, qka thot, e kështu më rarë dhe ka morë haditin e për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, deri sa e ka pëlqy dhe ka pas mendim të mirë për këtë njeri. Një ditë për ditë dhe nuk e qenë. Një ditë, dy ditë dhe vënohet dhe e kërkon. Pas ta i vjen, Ibn Ebi Weda. Dhe i thot, Said ibn Musajibi, thot, disa ditë në ke hu, dhe këmë kërkus s'ke arë. Se në kalu më vëzër, nuk a kanë të athirin telefonu më. Hajde. O dosh më shku lartë, të shtëpia, e kështë më randë. Nëse Said ibn Musajibi, që që të përmene vetë dhe andri i tina, i ardhëshëm, a i thotë se Said ibn Musajibi, 14 vjetë, në mënë sopa veç prej shpin gjami, në shpin gjami, nëse a i gjami ka më dërësin, gjami e ka për namazin, gjami në për nga meri, sallallahu, aleyhi vësallem. Thotë më hupe, spata mundësi me gjetë. Thotë më kade gruja, po hoqë. Thotë dhe unë jam, thotë, me vesh me nënën time, po dhe gruaja ime s'ka familje të madhe, andaj u dash unë me laje, me varrosë edhe me prit ato ceremonitë mia bëhen. Po pse s'ta gëtirë edhe neve, kishme ardh, ta kishme bëhe, domthon ngushëllimin e kështu me radh, po nuk deshta më angazhu juve hoj. Atar i thot Said Musajibi, thot e tash çysh kemi apo? Thot ç'është meselja? Thot i martuari kur t'i vdes gruja nuk duron me nejtë beqar. Said Musajibi ka qenë njëri cili e ka njoft tabiatin e njëri ju, tabiatin e ati cili ka mbet do mëdon pa gruje. Thot mu nuk u mjabë më gruje kërkush, unë s'kam nevoj më kërku gruje, pasuri s'kam. Thot më duke t'i kam 2 dërham apo 3 dërham të shtëpia. Thot unë s'kam mundësi me kërku. Thot ka, thot ki mundësi me kërkuar. Thot kujt mja lipu në mëgrujë. Said Musajibi ta shenzit që ta marton. A dhe rrët kujt mja lipu, thot unë ta krypunë.
Ibn Ebi Bedea thot, unë mendova se ky dikun tjetër do. Thot dhe shkova në shpi, ishte akşam, isha duke agjeru. Thot nuk kisha pos disa kafshatat, fatat bukës me pak vaj, zejtin. Thot dhe kisha një fener të vogël, aty ku isha bukë, thot vetëm një dhome kisha. Dhe sa nana himi jeton të pak më, andej. Thot dhe ishte koha akşamit. E pritësha me bo iftarin, thot dhe të rëkiti dikush në derë. E hapa, dhe mon, pi thamë, kush është në derë? Thot po më thot, Saidi. Thot, fe efker të fi kulli men ismuhu Said illa bne Musejit. Ka të rëkiti në derë, dhe ka thonë kush është, ka thonë Saidi. Thot, e kum sil me ndërë, kum mendu këtë Saidet e Medinës, pos Ibni Musejibin. Saidi filani, jo, Saidi filani, jo. Thot, ketë nga shkumenja, nëse s'ka mujtë me mendu që i hoxha i cili 40 vjetë e zenë gjami namazin me harën vakt të akshamit. A di djetarë dhojnë që ki namazë konë, ndoshta që i ka hikë, Saidi Musejibin nga sa konë, ka dosh mjë adonë qikën. Thot, fe innehu lem jura 40 senetën illa bejnë bejtihi u lmezgjit. Thot, Ibn Ebi Bedea, dhe sa i sufo 40 vjetë posë gjami dhe shtëpin e tina. Thot, dhe hapa dherën, dhe kur e poshë Said ibn Musejib, tha i thash, pse ke ardhë Allahit më shiroft? Pse ke ardhë Allahit më shiroft? Thot, dhe e falenderoj Allahun, që i salavatim i pengamberin sallallahu aleyhi ve sellem, dhe më than, ajo khutbe e cila është para një qahut, dhe i tha, aja pranon që i këntejme të abon një qa? Tha po, aja pranon e ka pasë të mund që i kënë prej, aja nuk e ka ditë, bërën, ma djetë, ka zënë, Ibn Ebi Bedea thot se gruja ima kom për grave më të bukur është që ka ekzistue. Thot ma bani një qa dhe ki nuk pedin që grujën e ka qikën aje ka me veti. Dhe thot vetëm kër e ka nxjerë prej prapa dhe në thamere dhe e futi mrejna. Thot nga turpi ajo urdzu mrejna dhomës. Thot ndërsa une nga turpi më stashofe se qfar buke kam e shujta do më dhëmë feneri më stashofe bukën nga fukarallëku. Nga fukarallëku i madhë. Thot, pasaj shkova shpejt të komshit, të fqin, dhe ju tregova se qika e Saidi Musejibit, ka dhonë lajmë, dhe qika e Saidi Musejibit e kam në shpejt. Ato kanë dhonë, sështë e mundur, o gjemë të dhonë ti qikën, thot, deri sa u lemru në najeme. Thot, vrapoj në najeme të une, dhe më tha, vejhi, li vejhi ke haramun thelet, i ka thonë në naver, tret ditë, haram e ki, unë e ti mu pa, si ta prek është grujen, para se me madhon muën ja. Ka thonë, pse? Ka thonë, nuk gudzon me e prek, pa e drejtue për nuse. Ka thonë, se Saidi e ka pruaj, se di që shmërtohet, Ka thonë, mere, thot dhe e murën a jeme tre dit, dhe e reguloj, dhe e bani nuse, dhe ma prunën, thot Ibn Ebi Bedea, thot pastaj një avë, apo një mujë, një avë është do më thonë prisonetit e nga mberi se selim që e ka leju për beqarin, do më thonë me qëndru më gjatë me nusën e ti beqaresh. Thot dhe u qova mas 7 ditve mu qu me shku me Murail dhe Saidi Musejibi. Atare më tha gruja ime, ku i të shku? Dhe thash në gjami dhe Saidi Musejibi të marë ilmë. Tha ullo, kejtë që ka ka Saidi Musejibi për ilmët e dijune, krejtë që ka Saidi Musejibi për ilmët e di une. Dhe thot Ibn Ebi Bedea, të qika e vet e gjeta krej që ka pas baba i vet. Ndhe e ka mur Saidi Musejibi, do më thonë ilmin dhe ja ka dhuruhe qikës. Se ti pra faktikisht ti ka ardh një begati shumë e madhe edhe gruje. Ma dhe thot, kena min e gjmeli u gjuhin rrej, këtë kam piftyrave më të bukura qka i kam pa. Dhe pastaj thot një dit për ditve shkova në gjami të hoxha. Edhe kur shkova te hoxha, thot dikon pas një muajve, thot u ula, i dhash selam, ma kthej selamin, thot kisht taleve, normal nuk deke me fol për të gjera. Kur u shpraz me zhlisi, tha mu drejtu e muaj, edhe më tha, ma halu dhe lëke linsen, që shë ka halu nga insani, si kur të na që përdorim njeri o njeri, edhe atëra kanë përdorim, dhe mon si një loj metafore, ka thonë që ka halu nga njeri, i thash, khajru një Eba Muhammed, është mirë, gjithë shka është në regun, o Eba Muhammed, ala mu juhibbu sadiqu, e krahu la adu,
ka thonë sikur që miku e do për mikun dhe urrejnë armiku për ta. Ka thonë, in ra be keshej un fel asa. Ka thonë, si të aprishe diçka, shkopin. Si të aprishe diçka, shkopin. Nuk i ka thonë që ka jeme, është ma e mirë në dunjo. Dhe, thot, u qova me shku ka shpia dhe më tha, meri këto një qese me pasuri dhe thot, kur shkova të shpia, 20.000 dirhem më kështë tije në qese. Por me ndihmue, dhe mon, jetën dhe me vazhduhe jetën. Andaj kjo ka qenë, do më dhanë, në gjarja, dhe njërës janë qudit qështë ka dhanë këti njëri fukara 2 dirhem në gjep si ka pas. 2 dirhem në gjep, dhe ja ka morë 2 dirhem sa për me u plëcuhe një qau, dërsa pas ta ja ka këthije me dhurata të shumë. Prej aso që ka një vëzër Saidi Musejiv, është Saidi Musejiv është edhe komentatori andrave. Ma di disa për djetarëve thonë se ilmin e parë që e ka komentue apo e ka nxjerrë pa në komentimin e andrave është Saidi Musejiv. Mund të i përmenë me disa prej andrave të cilat i ka komentue Saidi Musejiv. Ka një njëri dhe i ka thonë i ka thonë Saidi Musejiv, e kumpa një andrë. Dhe qëfar andrë? Thot e kumpa se jam rok me Abdul Melik i Mërvanin. Thot e kum shtrin për toke, e kum rëdzu për toke. Thot dhe i kum ngrit në bita 4 shtylla. Saidi Musejiv, kër e ka komentu andrë, ka thonë te ke pa. Nëse andrë dhe zë lidhër me personin që e ka pa, ka thonë te ke pa këtë andrë, ka thonë me të kalzu drejt jo Abdullah ibn Zubejri. Nëse ajo ka lidhë andrë, ka thonë së mund është ti me pa këtë andrë, ka thonë Saidi Musejiv, ka thonë Abdullah ibn Zubejri. A atër ka thonë, nëse Abdullah ibn Zubejri ka thonë kështo, komenti andrës është kështo: Abdullah ibn Zubejri me vranë Abdul Melik ibn Mërvani, dhe pri Abdul Melik ibn Mërvani dalin 4 khalife. Dhe kështu ka ndodhë. Abdul Melik ibn Mërvani ka vra Abdullah ibn Zubejrin dhe 4 djemë të ti janë bo khalife. Më vonë, thot këtë transmitusi, thot këmë shku në Sham, ja këmë kalzu Abdul Melik ibn Mërvani andrën, thot kushta ka komentu, Saidi Musejiv ka thonë, bere si qështu ka medal, dhe thot më gjujti dirhem edhe dinar. Ka fitu pare prej asaj se i ka pru lajmë gëzushëm Abdul Melik ibn Mërvani. Një njeri ka ardhë i ka thonë, Saidi Musejivit, ka thonë, o hoqë, këmë pa andrë, ka thonë qëfar andrë. Nëse dhe qështë e andrave, neve nuk kemi tani për me kalzu regula, nëse kjo është ilm veti, dhe jo zdo kush ka mundësi me realizu këta. Mirë po, këta njërës dhezër, kër i kanë komentu andrat, dhe më dhonë, para forësisht, apo shumiset e rasteve, me frymëzim të Allah u gjelë, kanë dalë qështu. Nëse për nga mbërë, se selim, ka thënë andra është pjese wahjit, pjese frymëzimit, shpesher, të Allah u të bare kjo vëtjala. Kar një njëri, ka thënë, Ibn Musejivit, ka thënë e kumpa një andër, duke urinu mbi dorën time. Duke bo urinën, zotë ju ndërovë mbi dorën time. Ka thonë, qka të ndodhë? Ka thonë, ki frikë Allahum, gruje me të cilën të qonjet, e ki haram. Dhe kërko qka është meselja. Thotë, kure gjeta, u interesova, grujes teme, i ka thonë, qumësht në najeve. Dhe unë akon, e ka posë motër prej gjini. Gjithashtu ka ardhë prej, shumë prej komentimeve të Saidi Musejivit të andrave. Ka një njeri i ka thonë, o hoqë, kumë pa andër. Ka thonë, qëfar andër ke pa? Ka thonë, isha në hije, dola në dilë. Ka ishë në hije, dola në dilë. Ka thonë, si tjetë vërtet andra jote, ka thonë, ki me dalë për islamit. Kë njeri u ka tutë. Ka thonë, ja Ebu Muhammed. Ka thonë, Ebu Muhammed. Ka thonë, ka dalë të kalëzën një pjesë. Një po njeri nga se kushe andër tutë, një e kalëzën, një se kalëzën, që më spër i delë. Ka thonë, ka dalë se më duket me zorë në qitën prej hijes. Atar ka thonë, nëse që ashtu, kanë mështi me zorë me bo kufër. Tho transmitusi dhe o kapë, o zonë rëpë dhe e kanë detiru me bo kufër. Dhe mon ka pështu prej dalis për islamin nga se i krahi nuk logaritet kufër. Ka arë njëri dhe i ka thonë, o Ebu Muhammed, ka thonë, e kumpa një andër, ka thonë, qëfar andër? Ka thonë, e kumpa si kur kumë hi në zjarë fellë. Në mon, fellë kumë hi në zjarë. Ka thonë, la të mutu hatta të rkebe lë bahar, wa të mutu katile. Ka thonë, nuk do të vdesësh, dhe e risa të hecësh gatë me anije, ka thonë, dhe nuk do të vdesësh po si vranë. Dhe
thot transmetuesi ka hec gjat manie, ka bo shëtitje dhe nuk ka vdek pos i vran. E kanë vran. Don këto kanë qenë prej komenteve. Ka ardhur nga gjithashtu nga komentet e Said ibn Musayyibit, njëri ka thonë e kumpani andër. Ka thonë çfarë andre? Ka thonë e kumpani njëri i shkruaj ke mball kul huwallahu ahad. Mball i shkruaj ke. Thot kush ish ai? Çka e pave? Thot Hasan ibn Ali. Hasan ibn Ali. Thot nëse është, do mund që realizohet andra jote, shpejt ka me dek kë njëri. Dhe ka dek Hasan ibn Ali, do mund brenda disa ditë. Ata vëzër kjo ka qenë prej komentimeve të andrave që i ka bo Said ibn Musayyib. Prej fjallëve të Said i kalan vëzër janë të shumë ta, s'kemi mundësi me i përmen të gjitha. Prej fjallëve që i kalan ka thonë, ma ejse shëjtanu min shëjin illa etahu min kibelin nisa. Ka thonë Said ibn Musayyib, kur shejtani hum shpresa për një njerit, se në devion këtu, thot i shlohet ka gratë. Deri sa kur u kon plak, Said ibn Musayyib dhe kanë thonë djetarët asbaha aisha, është ba, do më thonë, jo është vërbu, do më nuk është vërbu komplet, po shumë fështirë ka pa, dhe ka fillu me folë kundër grave, kundër fitness grave, sprovës grave, kështë mëra, deri sa një njerit me zhjith ka thonë, tamam për trit, po ti pse pi jep domon atë shumë? Ka thënë vallahi ma ziltu e khafu min fitneti en nisa. Ka thënë vallahi vazhdoj me jutut fitness së grave. Domon njëri i moralshëm, hoxha i Medinës, i pranuar mesin sahabe, e ka ditë rrezikun e kësaj pune. Jo disa njerëz që thonë ti ala tu të pikë kësaj pune. Se këto njerëz nuk e dinë fitnën e shejtanit. Ademi alayhissalam vezër baba njerëzimit me aklin më të madh, inteligjencën më të madhe, që ka deviju, andaj disa transmitime ka ardhë se në muhabet me havajën e ka angër pëjmën, ta provojna, e kësë më ratë, andaj për nga me shumë thotë, ma të rakë këtu fitnetën, së kumë lëndo një fitne, ma të madhe për umetin temë se sa gratë. Andaj për nga me shumë duke ndru jetë i smut, ka thonë gjerë në Ebu Bekrin imam, a ishe i ka thonë Hafsës thuj babëstanti, Omer. Për nga me shumë është nërvëzu, ka thonë, në tunë në sawahibe Jusuf, ju e keni provoku Jusufin, mon, gjinë si juve, dhe mon, loj juve keni provoku Jusufin, gratë. A dojë për nga mësa me ka qmu këtë punë dhe e ka alarmu këtë punë. A dojë Said ibn Musayyib, thotë kur shejtani hub shpresat për njerit, thotë ishlohet nga gratë. Ishlohet nga gratë. Gjithashtu nga fjalë e Said ibn Musayyib është, se në gjatë fitneve të sëti përmendën, dhe shumë prej tëre, se ka pasë një fitme me Abdullah ibn Zubejri, kër ja ka qëni njëri Abdullah ibn Zubejri me pranu bejën, këmonë khalifja i sahabe ka qenë Abdullah ibn Zubejri, a i ka thonë katar në të mbledhën krit njës, pas a ja bejën, dhe ky delegatja ka rej. Dhe kër ka shku Abdullah ibn Zubejri, ka thonë, që ke bërë me Said ibn Musayyib në ke rej? A i, normal, ja dosh me të mirë me më. Pra, ka pasë njësa prej fitneve të sëti ka përjetu Said ibn Musayyib, dhe një herë prej fitneve dhe se ti ka posë me Abdul Melik në Mërvani, ka ardhë njëri ka thonë, ik, ka thonë ku me ik, ka thonë shkoban umre, ka thonë së kumban jetë për umre, ani ka thonë shkoban, ka thonë jonë, së livriti pa njetë, ka thonë bandë diqka se kanë marë me të re, në kuptimin se kanë me të apo punën për me të godit, ka thonë, së kam shka me po, ka thonë shko shkretir jetë me bedewit, shkosh ka thonë në jacirë në sabajnë, ku e fali, kush me zërë nësën namazin, 27 namaze. Ose kjo akon e ka pas zemën klit me gjamin e pejgamberit së selle. Nuk e ka pas problem me nejë shkretir. Ose i kanë thonë, ti siguroj në krejt. Ka thonë, wa ma ef alu bi salati subhi wal asha. Wal isha. Ka thonë, qëtë baj me namazin e sabajt edhe el ateme. E namazin e jacis. Ata i prej fjallëve që kanë thonë djetartë, se shumë e ka përmen namazin. Shumë e ka përmen namazin, si do mos namazin me gjeman. Gjithashtu, e kam përmend djetarët se është pyt për domon ibadeti, qka është ibadet, që shkon ibadeti zemër, ka thonë innema lë ibadetu e të fekkuru fi emri la wal keffu amma harim illa. është pyt për ibadetin, ka thonë ibadet në Allahu në Gjellaluhu arrijet duke medetu në urdhën Allahu dhe duke u frenu nga haramët Allahu. Nëse ju e dini dhe zërë në të kaluarën, si cili ka posë definicion, do më me dvejtën, që është haram, që ishtë të që i khullisë të më të imije,
shumica e definicioneve takvallokut, shumica e definicioneve takvallokut e ekin një pjesë kryesore takvallokut. Shumica njerëzve mi thonë, qka je takvallot milan harama? Thot ky, Shejhu Samdemi, thot ky definicion është edhe pse disa fukaha, kështu e kanë definu dhe të është gabim, ati gabim i madhë. Nga se nëse definohet takvalloku vetëm me largim nga haramat, ku jetë farzi? Ku jetë farzi? Ndë ki ba disa njësët, ku si baj keshë kërpujna, s'baj haram, s'baj zullum, jam takval. Edhe nëse s'falet, nëse nuk i ban adhurim. Edhe dhe Shejhu Samdemi, pjesa përbërse e namazit, e takvallokut është namazit, pasaj tjera. Andaj ka në mesejre të shkruar në këtë mesejre libra. Andaj, thotë Saidi Musejri, ibadet është me mëndu qa ka urnu Allah. Nësë Allah e dënë urnë, pasaj mundal prej harameve të Allahut të bareke vë të ale. Andaj dhe zërë kjo ka qenë në mëndë disa prej pjesve të Saidi Musejri. Saidi Musejri, dhe zërë, kër kanë druje, është smuë dhe janë mledhë njerëzit të kaj dhe është mu, disa herë është alivonos, pas e është mu, e kështë më ratë, dheri se kanë druje. Disa djetarë kanë thanë, kështu vdhejës njërzit e mirë, si kur që i pengamberi sallallahu aleyhi sallem, kër kanë druje, është alivonos. Dhe sa do të Aisha, ja lakshmi lesken me uj, alivonosi, këthjelë dhe thonë të pengamberi aleyhi sallallahu aleyhi sallam, se vdhejka ka agonit dhe ato dehjet e veta. Andaj njëtë dhe Saidi Musejri, para se më ndrujet, dhe mon, pinhej nga agonia, prap këtjelej, e kështë më ratë, dhe një dhe për ditëve duke qenë kështu i smut, e këthejnë ka kibla. Dhe Saidi Musejri, vëzër, këtë jetën e ka që ka kibla. Ma dhe djetarë, thënë, në shpejt kër ka net, është këti ka kibla. Kër ka hangë bukë, është këti ka kibla. Prej dashurijës, ndaj fesë Allahu te bareke, u e te ale. Dhe një ditë për ditë, kër akon kështu i smut para vdekjes, e kanë këthi ka kibla dhe kër e alivanos e kanë këthi. Kër akon i këthjat nuk e kalon me e këthi. Dhe kur zgjohet një herë, e gjenë vetën këthim ka kibla. Dhe të kushon këthej, ato kanë thonë, janë tutë mi kalëzhu, akon një nxasë për të në për qokëve të vetë. Kanë thonë, në fiju më ka këthia po? Kanë thonë po. Pasaj kanë thonë, mirë për juve, qka më banë muë nëse ju më këtheni ka kibla, e nëse une nuk jam konë ka kibla për një me. Që kam banë muët të dekë me më këti ka kibla, nëse unë për një me nuk më konë ka kibla. Ka thënë vërtet të Allahu të bareke vë të ala, banë dobi nëse ti me zemër i ka një këtim ka kibla. Dëmonë sikur shumë njerëz, apo mundohën atë ceremonin e fundit mi abo, thusë ajo e pështon. Oshë në regull mi abo me këti ka kibla, e me vëroz nga anë e kiblës, e qefini, e gusli, e kejto. Mirë po vëzër, të nuk banë dobi nëse ti s'ketu ka kibla. Pa mësë me pas jetu ka kibla, pa mësë me pas për nga mberin s.a.s. prijes, imam, zbando vi nëse njerëzit pasaj i bojnë ceremonit të cilat ata e kanë obligim si musliman. Andaj, Ibn Musejibi, të ndëruar lezër, kanë drujet në vitin 94 të hijrit, rahimahullah, të cilën ka thonë djetarët se këj vit, logaritë të mëhon, prej viteve, në të cilën kanë dekë shumë fukaha. Në vitin 93, kush ka dek? Në vitin 93 ka dek Enes ibn Malik, radiallahu anhu, shoki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se në vit ka lin imam Maliku. Andaj kanë qenë dietarë, hadihi sana, sanatul fuqaha. Vitin 94, dhe se ka dek Said ibn Musayyibi, quhet viti fuqahave. Se quhet viti fuqahave, dhe se në atë vit kanë dek shumë prej ulemave. Andaj kjo ka qenë vëzë shkurtimisht, historia e Saidi Musejibi, këti djetarë të madhë të muslimanve, cili ka kontribuë në fejnë Allahut të bareke vëtale. Se përket mësime, më vezër, ka shumë mësime, dhe të përmenim vetëm disa prej tëre. E para, vezër, kanë thonë djetarët, rreziku i mospranimit të nasihatit për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. Babgjyshi Saidit, Hazni, e mësëm ka thonë drojën e në banesem, ka thonë jo, thotë Saidi, vazhdonë ki mospranim me qenë i dukshëm tek neve. Cila është ajo karakteri, domthon, i ngurtë. Këçka argumenton vëllazër se besimtari nëse jeni hadith, se vjen një porosi nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duhet ta jap maksimumin ta praktikon ata. Maksimumin e tina. Spaku mos ta refuzon. Spaku mos ta refuzon. Sigurisht që shumë prej dietarëve kanë dhënë imani më i vogël është që njeriu thot po, çështo është, çish ka thon pejgamberi alajhi sallallahu alajhi wasallam, nëse s'ka takat me Mebo. Andaj, Saidi Musejibi, që a thot, babgjyshi jam se ndroj emrin,
sot na ena të hek ata. Sot na ena të hek. Nëse vim të një hoqë tjetër prej tabinve, dhe shohme se kjo njeri, babgjishin ti e ka ndru emin, në kone për nga Merit Alej Sra Sra, dhe ju ka shku mirë të njeta. Nga fati i babgjishin të tëre. A dhe shiko vëzër, për nga mësëm nuk e ka bo obligim, ndroje emin pa tjetër. Se se kur tja kishë bo obligim, ndroje, pa tjetër. A i mësë ta kishë ngu i shkon meselja tjetër. E ka thonë propozim. Ka thonë, ja Resul Allah, s'po du me ndroje emin. Edhe e ka lanë. Ma di ka arë në transmitim që kam përmen djetarët, kër i ka thonë ndroje emin, a ka po, baba velja ka lanë, Iran. Që ka dëset, kanë qëtë, më konë njëzit tranë. Kër ta shove t'i bush më tut për tira. Njëtin mentalitet ja ka lanë baba velja emin haznit. Ka thonë një Resulullah, baba ma kalonin hazin. Ka thonë dhe sa sehel, shkelin njërzit. Dhe i lejt, ka thonë, sehelin e shkelin njërzit, lema emrin e babës. Ka thonë që ishtë dushti, dhe ja kalon, alai salatu vësselam. Dhe dhe zërë, në sujati për nga mberi, sallam, duhet pranohet, qoftë dhe së është propozim, jo obligativ, nga se pasojat janë shumë të mdoja. Mësimi dhe dhe zërë, është rëndësia namazin gjami. Andaj dhe zë Said Musejibi, gjithmon, kër të lezojsh historinë e ti në jeshtë përshkrimet e ulemave, e gjenë si hoxha i cili i qëndron të besnik namazin gjami. Rahimahullah. Andaj kër i tha njerëzit ik prej fitness dhe sprovave të pushtetarve, të padrejt, qka tha? Tha nuk është problem me ik, për namazin me sabaj, namazin me gjemat një aci. Në para me nëtë me jenë kërë e kaj, nuk ka thanë s'kam pare, ku shumë qënë, qka ha ati, a ma bin njëtën buk, qka e honët e shpia, jo, qa me bëmë namazin? 40 vjetë dhe zërë, thot, namazin së më ka hikë në gjami, 30 vjetë më e zingin së më ka gjithë jashtë, dhe mbi 20 vite, apo mbi 30 vite, s'ku më pa njeri pi prapa në gjami, në safë, dhe më mesmej edhe namazin duke anë vetëm, safë i pa, rahimahullah. Andë dhe zërë, namazin me gjemat nuk është. Se njëzë sot ju thuë, për shembol, me e shqit një artikull, një material, me e thonë, me e shqit në sabah, e shqet për shembol 5 euro, dhe nëse e shqet në filan vaktin, nëse shkon të filan veni, ta blenë për 27 euro më shumë. E shqet 10 euro, nëse e shkon të filan veni, 270 euro e shqet. Cili njëri kishtë thonë, jo në qëtu për 60. Cili njëri kështë do njohën qëtu për 60, edhe pse te qaj duqani që atje 270 e ki halal e shet. Cili njëri do qëtu për du me shih. Për nga mërë Alehi Sarasa me shumë hadithe ka thanë, të vëdullu është ingritur në qmim namazin me gjemar, mbi namazin vetë, mbi 25, 26, 27. Të tri hadithe janë sajin nga për nga mërë Alehi Sarasa. Andoj sajin në mësejbe ka kuptu këtë vlerë lëzë. Namazin me gjemar. Andaj dhe zinë, namazin me gjemat nuk arri, dhe daj nga këta përporejtojnë a ditët e sotit. Në këtë Ramazan, për shembull, në këtë karantin dhe pa gjamia, sa o mungoj njërës dhe gjamia, dhe zinë. Dhe është mesej dhe shumë e madhe kjo. Andaj këtu tani e shofin e ku pengamberi sa zellem, kër ka shku me dinë gjene parë që e ka po cila ka qenë, gjamia. Nëse nuk e zavendëson dhe zë gjamia, asë i sen. Nuk e palatë me pas njërës dhe nuk ju banë gjamia. Nëse në e njëzë, njëzë kanë shpia, kanë vende, po nuk mundë me e zemëncuhe atmosferën dhe klimën dhe imani cili bëhat në gjamit Allahu të bareke vëtëar. Andaj dhe zërë, Saidi Musejibi është model, simbol, irnet i të falurit të namazit me regu gjamit, e cila shpesher shifët si mangësi edhe të njëzë ka fali namaz. E shofin si, e mënë, ditësore, me rëndësi e mu falë. Jo, është me rëndësi mu falë, po edhe shumë rëndësi me falë me gjemat. Apo me falë në gjami të është në mënë gjëja më gjëja madhe. E treta dhe zërë për imësime që kanë zirë djetarë, është izzetu nëfës. Besimtari dhe zërë duhet me menagju mes jo kibrit, me dalë në kibër, po duhet me pas një kënari. Kënari që edhe më dhe zërë mësë më nështruhe. Mësë më nështru këtë. Mësë më nështru vetëm me urët Allahu të barë kjo e tale. Andaj për shemull, kujtohet ngjarja e Amir ibn Abdullah al-Temimi, ku shku në Basra dhe gjetën altane, margaritar dhe gjetin një thesar të madh, Amir ibn Abdullah al-Temimi, dhe kur i thanë, bjerë se pas ka altane dhe margaritar, çka thaj? Kur i thanë, më s'ke morë diçka. Tha vallahi, pasha Allah, unë tha, kjo të unë e zvlen, asa thoni, çka e nxjerri prej gishtit, më s'mukon që prisi muslimanve, ka thanë, shkonim lëdhme.
Po mos më kanë zbatimi urdhit, unë nuk e prejkim ta. Po është zbatimi urdhit. Andë shiko qëfar izze kanë bo, qëfar krenarije. Shiko sa idin Musejiri. Abdul Melik i Mërwan i aqon policin, i aqon ushtarën, dhe të hajde banë muhabet me khalifën. Dhe dhezër para më ndo, tani khalif i aqon musliman. Po musliman, me pajtimin e kitë musliman, po kanë Abdul Melik i Mërwan i musliman. Dhe djetarët kanë, do mënë, trajtime, nuk e quin zullum qarë, pos me disa shprejet preventive, kështu. Nëse i ka pas, disa vebë dhe se ti ka ndalë për i kontroli, si a gjallje kështu më ratë. Ky ka mujtë më taku me ta, me përfitu për i ti, ka mujtë me e bona si hatë, e kështu më ratë, por jo. Ka ta si dojnë e të venja dhe në Melikin në gjami. E ka kërcnuaj, ka ta si dojnë e të venja dhe në Melikin në gjami. Ja ka kërku vajzën, ka ta se du, si aja vajzën. Kitë kjo dhe shka argumenton, karakter krenar. Jo, në kam jetën time, nuk ka mundësi dikush me mba mund diçka me dhunë. Analizë e besimtarë duhet të arun ftyrën e tina, duhet të arun krenarin e tina. Në qëfar do preteksi nuk duhet me shluhe në atë e cila i cenohet e drejta ti, imunitetit ti. Para në vëzër, a i shkon Said në Musejibi, a i shkon që kjo Said, si kur ti kishtan ti, a khalifem ka tira po? Shko se unë vimin i herë. Milëpse kja arti këto, veç, si shkon Saidi, po ka mbejt simbol, ka mënjën e të vena e këto. A në dhezë besimtari duhet të arun krenarin e tira. Ka shi gjdo sendi. Ka shi gjdo sendi. E katër të dhezër premsime të sëtë muna minëzir. Shiko dhezër Saidi Musejibi. Kujtja dha qikën. Kjo vlenë për prindri që kanë qika. E për njës që kanë vajza. E për njës që kanë motra. E kështu nëra për zë njeri vlenë. Se edhe për atë që i kërkon vajz. Dhezër shiko Saidi Musejibi. I ka ardhë në dorë. Mi adhan vajzën e vetë. Sa të ketë frim ajo mos me pa zorë. Ma dje ka ardhë në sa transmitime. Ka thonë ku me që unë në palate. Mi shërbi shërptorët. Me nejtë tjastika. Mos mi mungu kur gja. Ka thotë ku jetë Kur'an i kësajna. Se kam su Kur'an dhe hadithin e pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka thonë e ka refuzue. Dhe ja ka thonë kujna Kethir ibn Ebi Wada Taleve. Ka thonaj, 3 dirhem i kam hoqa. 3 dirhem vëzë, ajit sa pojnë sot. Si kur mi thonë dikush, 50 i kam krejt. Qa me bom atë 50? Qa ki me bom? Ka thonë, bjemi 2 për të nërsa për meher, që tjetë halal meheri, dhe ja ka pru vajzën, babë gjyshit e shpija, mere vajzën. Para më dhezë, ja ka pru të dera. Ka thonë, që une, ki ka thonë, une të kisha ardhë, jo. A në dhezë, duhet meret regu. Kur kërkohet vajzë, apo shikohet vajzë, apo kërkohet prej teje, motra apo vajzë, qik, e kështu më cilin do raport, kërkes apo kërkim, duhet dhe zë shikohet feja. A dhe ka thonë sallallahu aleyhi sallam, kur të vene dikush me kërku vajzë, dhe unit knasë me dy gjëra prej ti, fejnë e ti dhe karakterin e ti, moralin e ti, i epja ni. Nëse si a jipni, bëhet fesat. Nëse si a jipni, bëhet fesat. A dhe përmësam ka thonë, nëse feja tamam, është musliman, falë namaz, i ka dronë Allahu te bare kjo e tala, ka karakter. Ndërsa për karakter, ka drejt besimtari, mësë menon besimtari, që që kemi përmen. Andaj për nga meri, sëse më shpyt për dy sahabe. Ka arë njëri, ka thënë njërë Resulullah, filani për malip qikën, sahabo kënaj. Ka thënë, filani o fukara. Ska jështë. Për nësëm ka po i sharajt, diçka tjetër. Dhe ka thënë, dhe filani, ma kalip, ka thënë filani se hek shkopin bidore. Për e mësam së në thotë më shajep, shajep besimtar. Mi për i ka dhoni sharejtë që ki kujdes. Andët djetartë janë pajtue se për karakterin e keq lejot nësë me adhan qikën. Se karakterin e mund me dhanë, unë jam musliman. Ti e musliman, mirë po, në karakter, në moral, shpërputësh, në raport. Andaj, Saidi Musejibi, në dhe që ka pa? Saidi Musejibi ka pa të nxanë si ti. Fe dhe moral. Dhe ka që qikën, nuk o të turpë. Këtë turpë, andaj sahabët dhe kanë pasë dhe njerë propozime. Që ju e shumë i disa njerës për shumë në nguroj. Ka pasë sahabët i ka thënë, a përdo që kënë temë. E ka pasë një shok të vetin, e ka pëlqyje, si shok, e ka pasë moralin e ti. Ka thënë, në e kam një motër, në e kam një vajzë, a për pranë në martu. Jo me zorë, mere, pa tjetër kime morti. Jo, a përdo të propozoj. A me i shumë i disa njerës në nguroj në gjera të set janë normal. Andaj besimtar nëse njef një shok të mirë, një besimtar të mirë, një njëri me karakter, me moral, i ndërtu, mi formu, më qishë duhet, nuk është problem mi thonë, e kam një motra, po e kam një, e ka një vla një motra, e kështë më ratë,
me umartu besimtar në atë që ka është i knasht Zoti jonë subhanahu wa ta'ala. Dhe prej asoj që ka mërmen vëzër një djetarë në këtë kontekst, dhe ka shumë prej mësime vëzër, në duka përfëndojnë me kash, kanë thonë djetarë të fëtë kudu e të talebe o e ahvalet muslimin. Qiko dhe Said ibn Musayyib e kërkoj në zansin e tina, që i tha, ku je që do ditë së këmpa? Ku je që do ditë së këmpa? Tha, e pata një ras vdekje. E pata një ras vdekje. Djetarë kanë thonë, për i kësaj kukeve, qabane, pësës në thire, që argumenton dhe zër, ti ish i interesun për vëzit musliman. Kjo vëzit nuk duhet mu bom me dost të prume, që kalohet limiti privatsis, po duhet dhe mon, këtë dhe mon, ti e për të qenë për kontakt, ti e për të qenë për kontakt, duke e rujt vijer e intimitetit. Disa njës përshemë të dashme të ka duhet që interesohet qëmë, a ishte rahat. Kjo është problematike. Duhet mu interesu me dozë, që aj me di që ti e do ata, apo i shprejt ashuria ti, apo i aqon një selam, e kështu më rad, dhe i ban shenja, e kështu më rad që ti e do ata, mirë po, që mu Saidi, mu Saidi nuk i hipin qafë ati, qka kukeve, qka bone, o jo, kukeve se s'pash. A dhe dhe se duhet besimtari me u interesu për vezi musliman, duhet mu interesu për të familjarë të ti musliman, mirë po jo me e të pruhe. Duhet me ma qëku që kemi përmen, lidhët farefisnore. Që mu sot të na për shemot, lidhët farefisnore me ma lidhët farefisnore, qka quhet, mu me shku mu mledhë natën ka pazator me nejtë bashkë. Kjo nuk o lidhët farefisnore. Kjo do më thonë shfrenim farefisnore, pësu kushtimin që ta qurë. Lidhët farefisnore a me shku me vizitu, një kafe, një qaj, dhe me shku më punët e tua. E jo njës për shemot, sot, hajde nejtë në tanë natën. E nëse ti shkonë, thot, ti si ma lidhët farefisnore. Për nga me samë nuk në ka urdu kështu. Lidhe farefisnore është mi i dha një sharat që s'ku maru. Dë bëjt selam, qo, për shëndeti. Kjo është lidhe farefisnore. E jo lidhe farefisnore, për shembol, njërzit mu shprenua në ndeja. E se besimtarë vëzën s'ka arë këtë dunja me ndejtë. Qërë që është zakon dhe fështir njërzit ju dërë kjo prej kokës. Ajde ne. Muslimat e parë vëzër, lezënë historie. Shtëto historie. Lip, kudush. Gjenje që ka thonë, dikush, hajde nejna. Qa me bo? Nejna. Dikush për muslimanëve ndoshta, dikun histori që së koni i njohë për i badet, për diçka jo mësile tjetër. Gjithmon ka taksir dhe nuk sa lëk. Mirë po musliman, simbole, imame, të cilat kanë qenë prijes, fenerë të muslimanëve, sahabet për nga mesëm, me thonë hajde nejna. Hajde nejna. Ma dje me gjlisi si me gjlisi. Çka sot edhe çajit i thonë mezhlis, ta ata vëzë mezhlis o simboli dijes. Mezhlis kur gjuhët te to, kur thuhet fjala mezhlis, çka për sëllim ta ata eja ulemi me mësufën Allahu te bareke ve taala. Ne vëzë kjo është disa prej skenave të Said ibn Musayyib ibn Ali subhanahu wa taala te bareke ve taala se Zoti i Gjallë Xhelaluhu na mëson me ndjek këta imam, me dash këta imam, me jetu me anëhien e mësimeve të këtyre imamave. Elusbi Allahu te bareke ve taala se Zoti i Gjallë Xhelaluhu na mëson që ta mësojmë Kur'anin, ta mësojmë hadithe në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Elusbi Allahu te bareke ve taala që Allahu i Gjallë Xhelaluhu na largon nga kësprov na kthen në xhamia. Elusbi Allahu te bareke ve taala që Zoti i Gjallë bareke ve taala na mëson me mri shumë Ramazanin me shëndet dhe me iman. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.